Zotëroj, rënje e konsiderueshme votash për koalicionin Bashkë Fitojmë, pavarësisht bashkëpunimit Berisha dhe Meta. Çfarë ka ndodhur? Unë gjykoj që ishte një rezultat i pritshëm për shkak të situatave që kanë paraprirë këtyre zgjedhjeve, për shkak të një procesi të pandalshëm tani më të diskreditimit të të gjithë atyre që e quajnë veten opozitë, të pseudo-opozitës, gjë që ka bërë që pushteti ta ketë krejtësisht të lirë rrugën dhe Shqipëria tani më është ndruar në një diktaturë jakobine, në një autokraci e cila legjitimohet me zgjedhje sa për syefaqe. Në këtë kontekst ishte e qartë që sigurisht që duke mos pasur asnjë alternativë, jo vetëm më të mirë, po as aq të mirë sa qeveria, ishte më sa e qartë që do të fitonte ajo palë e cila kishte pushtetin, e cila kishte mundësi të kontrollonte të gjitha pjesët financiare të pushtetit, e cila kishte mundësi të bashkëpunonte me qarqe të ndryshme, qoftë edhe kriminale e kështu me radhë. Pra, praktikisht zgjedhjet në Shqipëri janë shndërruar në garën që kush bashkëpunon më mirë me krimin, kush bashkëpunon më ngushtë me krimin, ai i fiton, edhe me sa duket në këto kushte qeveria doli fitimtare. Ndërkaq me rezultatet dobta ka dalë edhe Partia Demokratike e drejtuar nga Engeleda Libeja, i cili një ditë më parë dha edhe dorëheshjen. Ftoj të ndjekim se çfarë ka deklaruar dhe rikthehemi për të komentuar. Në shenjë reflektimi dhe përgjegjshmërie, kam vendosur të largohem nga drejtimi i partisë dhe po ashtu nga pozicioni drejtues në grupin parlamentar. Partia duhet të riorganizohet në mënyrë kapilare, në bazë të parimeve demokratike, si që kam theksuar në fakt, vazhdimisht gjatë fushatës elektorale. Zotëroj, a ishte një dorëheqje e parashikuar më herët kjo e Alibejajt apo erdi si pasoj rezultateve të cilat ndodhen në zgjedhjet e 14 majit? Shikoni, kjo çështja e Partisë Demokratike është një çështje që duhet trajtuar pak më gjerë në kontekstin e Partisë Demokratike si organizëm i plot. Ndarjet mes saj, përveç faktit që nuk kanë qenë të pazakonshme, janë edhe deri diku jo të drejtë për drejta, në kuptimin që sigurisht që zoti Alibeja e përfaqëson një grup të njerëzve që kanë dalë nga Partia Demokratike, të cilët u munduan, u përpoqën që të krijojnë një profil më vete, por si pjesë e një loje më të gjerë, si pjesë e lojës së Parisë së Tiranës, jo vetëm që nuk mritën të shkëputen, por nuk mritën as të kuptojnë se pse kishin dalë vete sipas gjykimit tim. Pra, ajo që Partia Demokratike ka bërë, e ka kryer funksionin e vetë deri të më tanishëm, i ka mbaruar vaj kandilit për të thënë në gjuhën popullore, Partia Demokratike u krijua dhe funksionoi për sa kohë që duhej mundësuar tranzicioni, mirë po tranzicioni tani më duket se ka mbaruar, për shkak se kemi mbritur nga një diktatur nga e cila dolim në 90-ën, në një diktatur të rejtë, atyre që janë më të rritë të njëjtëve grupime, të cilët e kanë marrë përsëri në dorë pushtetin dhe gjitha manovrat e tjera nën të, duke përfshirë edhe dorëheqjen e zotit Alibeja, e cila me sa duket bëhet për t'i hapur rrugën e rikthimit të djalit plankprishës në Partinë Demokratike, e cili tani do të na prezantohet si shpëtimtari, zotit Basha. E gjitha kjo është thjesht një farsë, është pjesë e teatrit, është pjesë e teatrit kabuki që luan paria Tiranës me njerëzit për t'u fshehur faktin që këta të gjithë janë bashkë, ta të gjithë punojnë së bashku kundër shqiptarëve, ajo që objektivi i tyre kryesor nuk është e mira, nuk është dalja nga problemet, por është pasurimi i tyre, marrja e posteve prej tyre dhe rregullimi i punëve të gjithë secilit. Për sa kohë që ky sistem funksionon dhe mbahet në këmbë, qoftë edhe me votën e shqiptarëve, cilët e shesin apo nuk votojnë dhe tjerë të tjerë, pak gjatë sa ka që këto ndryshime të jenë më tepër se sa teatr kabuki, teatr për t'u parë si shfaqje në emisionet e orës 9 në darkë.